si thohet mishi. E konservojt, e punojt, e përpunojt, e krejt e krypit, e krejt i skrejtit, pasa ne futet në rrytin e frigoriferin e freskët. Në temperaturën 3-4-5 gradë maksimumi. Kjo është mishi i derrit. Kryesisht kjo dhe t'jenë pa kuca, sepse kuca dhe zhveshin. Kjo është mishi i viqit. Mishi i viqit? Po. Ma si bëhet rriba, krejt i skrejt si bëhet rriba, marinohet përpunohet, let 24 ore me peshen e duhur, masa ne i virë për tharjen 25 ditore. 5 ditë, thahet edhe konservohet. Kura është koha për ta punohet? Jënë pjesën e nanorit. Nanorit dhe sibrë, atëherë është nga prejtë? Nanorit sibrë dhe në prejtë. Dhe në prejtë.